Parkimi i automjeteve në rrugicat e ngushta është një problem evident i cili rrit rrezikun në rastin e rënjes së zjarreve, për shkak se mundësitë e shuarjes janë të kufizuara. Këtë shqetësim e ka ngritur drejtori i emergjencave civile në Bashkinë Shkodër Ridvan Bushati. Është problematik dhe shqetësues në rast e emergjente, në rastin e hyjet nga ana e zjarrfikësve, jo vetëm në rrugicat e ngushta, por edhe në pallatet, hyjet e pallateve. Hapësinat me 22 pallate janë ngushtuar. Nuk ka mundësi mjetet zjarrfikse të hynë mrapa pallateve, pra është një problem që mjetet për të zgjidhen më tarë nëpërmjet hidranteve që mund të krijohen të reja tek pallatet, për të nërhynë nga mrapa vetëm me zgjatje tubës dhe nëpërmjet direkt ushqyesit. Ndërsa nga ana tjetër, amortizimi i mjeteve zjarrfikse është një mangësi e këtij reparti, megjithatë sipas Bushatit, vetë punojësit e këtij reparti me një përkushtim të veçantë kanë arritur që t'i mbajnë në eficiencë. Mjetet zjarrfikse dihet se janë mjete të vjetra, me vite punët përmi 20 vite, por me përkushtimin e punojësve të kryesisht shoferave, janë mbajt në eficiencë dhe vetë fondet janë të limituame. Për 500 mjetet zjarrfikse që ka Bashkia Shkodër, ka 2000 lekë vjetra investim për mirëmbajtjen e tyre, që është shumë çesharake, me që edhe më miratu edhe buxhetin me vonesë, po prokurojmë edhe për ato pak defekte që mund të riparojmë nëpërmjet këtij fondi. Problemet me të mëllat e zjarrfikësve mbeten amortizimi i mjeteve dhe mungesa hidranteve, ku sipas Bushatit Bashkia Shkodër i ka marrë në konsiderat për të zgjidhur këto probleme të mbartura për vite me radhë.